Si pas zyrës kombëtare të auditimit, opinioni është opinion i kualifikuar. Pasqyrat financiare të bashkangjitura për vitin e përfunduar me 31 dhjetor 2019 prezentojnë një pamje të drejtë dhe të vërtetë në gjitha aspektet materiale të pozitës financiare të kompanisë për menaxhimin e deponimit të Kosovës, performancës së saj si dhe rrjedhës së parasë së gatshme për vitin në fjalë, në përputhje me standardet ndërkombëtare të raportimit financiar. Mungesa e trajtimit të pasurive jo funksionale, parregullsi në procedurat të prokurimit, lidhje të kontratave me klient pa posëduar kërkesën para prapja dhe katalogun, mangësi në zhvillimin e procedurave të rekrutimit, performancës së saj si dhe rrjedhës e parasë gatshme për vitin 2019, gjitha këto janë në përputhje me standardet ndërkombëtare të raportimit financiar. Pastaj një gjetje tjetër që është në këtë raport sa i përket çështjeve që lidhen me kontabilitet, është që në raportin e inventarizimit vërejnë disa pasuri të cilat figurojnë si jo funksionale. Është një gjetur rreth testimit procedurave të prokurimit, auditori ka gjetur një të gjetur kur ka testuar 4 procedura të rekrutimit, është vërejtur se për këto pozita nuk ishin të planifikuara në planin e biznesit për vitin 2019, po ashtu këto pozita janë shpallë konkursit pa aprovim zyrtar nga kryeshefi ekzekutiv. Tash besoj që do ta kemi një përgjigje nga kryeshefi ekzekutiv në lidhje me këtë çështje, a e ka lënë dikon zavendësim apo ka qenë pushim dhjetor. Dhënien e avanceve për stafin e mungesë të rregullores apo një politike të brendshme të miratuar nga bordi. E dim që kemi shumë raste kur punonësit kërkojnë që të marrin avance për paga dhe zakonisht kjo çështje rregullohet përmes një politike të brendshme, cilën e aprovon bordi drejtorëve, një pjesë ndërmarrjeve e kanë. Pra, një nga e gjiturat është që nuk ka, kompania nuk ka regulore që regulan këtë qështje, dhe kjo kompani ka dhënë 3.570 euro avans me kërkesën e punënizve të kësaj ndërmarje. Tek pjesa e kes klasifikimit të shpenzimeve, e kemi një të gjitur ku nga 4 raste është, janë identifikuar shpenzime në vlerë totale 25.500 euro, si kontejner për qëndrimin e punëtorve, pumpa thithse për ujra, furnizim me pumpë për ujë, të cilat janë trajtuar si shpenzim e që realisht janë investime. Pra, blerja një kontejneri, llogaritë që është investim kapital dhe nuk është shpenzim, dhe këtu në deklarim shpenzimeve mund të ketë pas një keq përdorim, një keq deklarim që e ka gjetur edhe zyra e auditorit gjeneral. Kjo kompani nga viti para pra ka pas 13 rekomandime, 8 nga 13 rekomandimeve janë zbatuar nga menaxhmenti i kësaj ndërmarrje. Sa i përket rekomandimit të parë, do të dhash një rekomandim i cili ka kërkuar që të bëjmë plotësim ndryshimin rregullores, e cila dhe ky rekomandim do thotë do të zbatohet dhe do zbatohet nga viti 2020, është kërkuar dhe është në zbatim e sipër. Sa i përket rekomandimit të dytë, mos harmonizimi i regjistrave kontabile dhe raportit të Komisionit për inventarizimin e pasurisë, ky rekomandim është zbatuar. Duhet të kemi parasysh se sa i përket rekomandimit A3 dhe sa i përket vlerësimit të pasurisë, ne kemi ngritur këtë shqetësim edhe me ministrin dhe kryeministrin kemi pasur një takim ku të gjitha ndërmarrjet publike kanë një problem sa i përket vlerësimit të pasurisë. Çështja A4 pa rregullsia në procedurat e prokurimit realisht në bazë të vlerësimeve të cilët dhe raportimet të cilët e kemi marrë, kjo e gjetur ka qenë një gabim teknik, ndërsa ne si bërë dhe stafi tjetër mbështetës garantojnë që ky rekomandim është i zbatueshëm. Rekomandimi A7 dhënia avanceve, normalisht në këtë drejtim kemi zbatuar rekomandimin e auditorit dhe kemi nxjerrë rregulloren përkatëse, e cila është e aprovuar që në momentin ku jemi duke flasur, duke raportuar, ky rekomandim është i zbatuar. Me 960.000 euro borx ndaj obligime ndaj operatorëve dhe kontraktorëve të tjerë, dhe po ashtu kompanisë i kanë pas detyrime për 3 milion euro. Dhe tani, si kompani, prej asaj kompani që ka punu me humbje, ka orë në një kompani që ka bilanc pozitiv. Sa i përket procedurave të rekrutimit, asë një herë, asë nuk kanë ndodhë, asë nuk dë ndodhë, dhe sa unë e lëheqë i këtë ndërmare, që të bëhen procedurat të rekrutimit pa pas planifikume në bugjetë. E shëtë që jam emocional në kuptimin e dhënë e përgjigje, po jam këtë drejtim për shkak se
jam i bindun, shumë i bindun jam këtë drejten, zyra këmëtore auditorit për 5 vite me resht. Edhe unë e vetë diskutim me ta e këmëtën. Jo më më bosh 10%, po 100% auditimit kryne. Ama disa të gjeda ku janë që është e gabimit teknik, mirë dhe të vendetuan edhe ato, sepse kemi shku prej vite para prakë në gjeda që shku kemi shku të eliminu. Dhe të shkuat dhe ullet opinioni, për neve po edhe gabimit teknike jenë në kuptimin e sankcionimit, ama ka njerë dhëtë me analizu në tërsin e auditimet se si ka shku. Kemi qenë pak noqen me raportin e zyres këmëtare të auditorit. Dhe të përpiqemi që këtë vetë edhe këtë gjithë në minimale mos figurojnë në kompaninë tonë.